Ka qenë jetë e vështirë? Po e, e vështirë është jeta. Kur është? Po të qe e mirë vini të tërë, bëni dhëndë. Është mënyra e fundit për të jetuar. Delia. Po ti pse zgjodhe mënyrën e fundit për të jetuar? Po i kishte babai dhe m'erdhi keq. T'i prishja, punoja ndërtim në Gjirokastër. O Shaqo, mirë ç'bën ti. Ja këtu te vendi, ku më ke thënë. Po bëjmë një intervistë. Bëjmë një intervistë me atë gazetar. Ky është gazetar. E, po thot. Flori. E. Ai që kishte marrë shpëton lart në Selckë. E, na kanë gjetur radhën dhe me gjak këta. Po ç'të bëj more? Do ta bëj, do ta bëj korrespondent Libohovës. Ke miq të ngushtë Rexhep? Sa duash mos ti nuk e? Kam, po jo shumë. Pak. Më mirë, më të pak atë ja. Po eri, hajde. Rexhep. Hajde. Nga e ndan një shok të ngushtë nga një shok jo i ngushtë? Ose nga një shok i mirë. E mo, kur të puqen muhabete, të hajet muhabetin e të. Kur ndajnë të njëjtin profil pune. Po vetëm muhabeti është? Po s'të jetë, sinqeriteti. Ta kanë futur ndonjëherë miqtë? E ka pasur dhe rast. E ke pritur? Me kënaqësi mu. Nuk të ka mërzit? Një shok kur tradhton? Mërzit, më mërzitja më e madhe kur të tradhton gruaja, pa shoku s'ë tjetër. Si e ke pas raportin me gruan? Mirë. Mirë? Mirë. Ti e ke tradhtuar? Jo. Asnjëherë? Mm. Bëjmë ndajmë për puthet, bëjmë këtu. Meqë e përmende tradhtinë? Ha mollën, no, ha. E që shkoj. Bravo të qoftë për besnikërinë. Të lutem. Kur sa vite ke që je i martuar? Nga 30 vite, po. Wow. 35 vjeç je martuar? Unë më? 29. 29. Mm. Vonë i bie për kohën. Vonë më janë të mbeturit. Ti ke qenë tek të mbeturit? Janë të të mbetur. Po pse? Pse? Ç'ne? Po e që ja merreshim me kurbet në ora. Po në kurbet nuk njohe ndonjë? Jo. S'pate asnjë histori? Të fort flas, nuk po hmm? flas ndonjë histori të fortë nga këto që mbeten. Jo, mo, jo. Ka patur djem që janë martuar me vajza andej në emigracion? Sa duash mo? I pranonin në fshat? Këtu? E. Pse s'i pranonin? Jo pyes ngaqë ka pas gjithmonë kështu një lloj paragjykimi. E jo, e. Donin vajza shqiptare. E jo, mo, jo. Jo. Është buka për të ngrënë burrë. S'ka patur nga këto probleme. Jo. Megjithëse ju keni patur ndikim nga greku, kam përshtypjen ngaqë keni qenë afër. A që do ndikimi, ça ndikimi të kemi pasur? Minoritet ka patur këtu Libohovë? Ka. Ka, Po ka nga këta e mirë, këtë evangjelë, unë nuk e kam kuptuar ndonjëherë atë ndarjen me shoshoq. Shok, njërën tjetrën, kur, fare, as Në këto bullizma dhe më the thash fare hiç. No. Po kush mendon ti e ka krijuar më shumë këtë ndarje? Politika? Po patjetër. Politika? Politika. Çështje të caktuara. Se si popull në asnjë mënyrë. Ti nuk mendon që ne jemi popull racist? Ne jo. Hmm. Racist ne jo. Asnjëherë. Nuk e di pse ti si e mendon. Edhe unë atë mendoj si puna jote, që jo. ne nuk jemi një popull racist. Po jo, ne kemi miq në Dropull dhe sa duash. Dhe mi hime dalin në shoshoq. Po a të vjen keq për këtë që e kam përdorur? Shumë keq më vjen. Shumë keq, jo keq. Çudi më vjen. Të ka interesuar politika? Fare. Asnjëherë? Dikur po. Kur? Në cilat vite? Dhe para sa u përmbys ai sistem.